Urdhro. Hec. Tani e prit Kristi ose të ikim ne po. Sa foto që jashtë? Po e kjo është, kjo është, o vlla, qa ka i lojta, a e ka me tonë? E, mirë, mirë. Jo, po më nej duhet naj zarf i zi, ose E ka me vetën, e ka me Po se vetën. do provoku me përnesh? E, tu prish faqe. Po, lake dhe ti me Jo, ujë. Sa puna lake, më s'du me nivelin e ti, pse me po me kopju. Po jo ti të vështirë. Ja, nuk është e drejtë me As la. ky s'është në rregull, po ide këtë e kam. edhe s'po na lon Për apo. këtë e kam. Na e boni pis si tha masi gjata, ne ta hypim qafë. Loja vetë. mo. Po çfarë loje vetëm, po të jetojmë gjithë këtu. Tani jam ai tha, shumë dakord pastroj me ty, vendin që jam të shumë hapim dakord, zarfin, jam nuk është e shumë drejtë dakord se e me ty. fryni shumë kështu. I jepni dorë. Po nuk është gjithçka hajt kjo, hajt kjo, se Jo, po shtohet dori- gjithmonë Armelia. kur i jep Armelia po dorë, shtohet jep dorë gjithmonë. momentin që ju reagoni. Po tani çfarë të bëjmë, ne tani ne të bëjmë sikur si ekzistojmë fare këtu pra. Tani kur bëjmë një debat do të më reagu, ti reagon, unë reagoj, ai Ky reagon. debat, ama jo këto. Po se pa s'po bën debat, ai po bën Se s'është skena. debat, të po them, kush nuk debaton dot, do Të- Po, I bie çka ke nivelin ta lagë edhe unë. Ke del se të përpo. Ti ta lagë edhe unë tani. Po, me shumë nivelin e ti. Çe unë nivel të atij. O shkej mo keq. Edhe unë i dal për zot, O shkej po mo. me mua, e ke pati sa Po, po, dhe kam pati skemat e tija. Na ka për cigare, po ti edhe ti s'ke pse i pështyn, po mos ndiko fare më, se është provokacija gjithkohës. E do me dalë ke vetë tani, mos s'ke pse. Dalin, mor, Po jo, bëjnë viktimin. Po mirë, në rregull. Po jo, po, jo, ta që i Ai dalin fiton, ai fiton në rregull. Le të fitoj ai më burr çka, a shumë bukur. A çfarë pastaj? Jam shumë dakord. Lali pastrum aty e erdhi e Jam hodhi shumë asnjë nuk i tha dakord. asnjë gjë, asnjë gjë zllapi. Vlla, unë isha me fshes duke Po fshirë mirë, më dhe juve, s'u vjen turp me bë këto veprime, më për zotë, më 2 metra çunë. Po s'ka argumenta, po s'ka kapacitet në krymë, valla. A kupton? Doni me loz me presh, s'keni turpë. Ke qef ti me lukën për... Jo, merë atë dhe haj, a kupton dhe futet se loz me vezët, vemje. Merë dhe të A kupton, pili vez. Merë dhe A të ke pastru grillin ti? Dhe të shërbeu. Po qa mikrofoni, me të shef qa A bëj thoshe po sjellje? mos të i shkoj fjete, me pastru i 30 sekonda. Vetë, s'mund t'i bëj të gjitha. Qa gjitha, ma qa ki basat? Me shku mi pastru i tesh, me ti cigare. I tesh me shku se do po merra me ty. I tesh me shku. I tesh. I tesh. Jo, po momenti kur tha më ne. Po pa Po Kur tha më momenti. Ose no, jo kështu. A qa ma të i marrë me të mirë, Allah, ta marrë për të mësirë. Po po jo, s'do ta merr njëri për të mësirë. Allah, i kam ladhun, kam pastru banjën tonë, i kam baj, baj me qef. Jo ashtu. I gjërat e përbashkëta mi pastru këta. I qartë, i qartë jebish. Po jam Allah, po qa ke atë është lojna, lojna ordinera. Problem sa është. Lojna njerëz me qef. Po pastruar ajo më dha. Tri herë kam thonë, ma që i ti, shënë shtë jesh. Pastrojmë, po Me i tesh, i tesh, i tesh, i tesh, sot e me shikoj, i tesh. Kur të më ndu, mas më maluj fjalën. Po pse? Po qojnë këta, ka 14 vjeça figura, po po rrin gati. E kam unë fajin se më tha mua dhe unë.